Turizmi familjar është kthyer në burim kryesor të ekonomisë për familjet gjirokastrite. Çdo ditë në qytetin e Gurt hapen dyert për të mirëpritur vizitor vendas dhe të huaj. Familia Kodra në lagjen Palorto që prej muajit gusht e ka kthyer banesën në struktura akomoduese për vizitorët, duke patur eksperiencë pune në këtë sektor. Nga që kishim eksperiencë nga pune hotelerisë, kishte edhe kërkesë gjatë më nëjve të beharit edhe. Doan dhe shtashtu një kapacitetin, ne kemi pas shpinë këtu, nga shpinë e këthujem në hotel. Kemi bërë në ndoma gjithsej. Kjo është, e kemi pas sëndër, do me dhe që ta bërim, ta këthishim diçka të mirë dhe e vetë mja mundësi që e hoteli për ta bërë, për ta i rjetëzuar prapë si shpinë. Gjirokasa ka 5 vjetë njërë që po merë vetëm zhvillim këtu, në muajt e beharit nuk gjendë ndoma. Kori, gusht, ator, është plotë. Ne kemi pritjen të mirë, kemi stafin e kemi të mirë, dhe është pozitive, dhe është në përgjësin në gjithë hotelet Gjirokastrës kjo, pasërtim, kemi shumë të mirë. Gatimet tradicionali preferon? Këtu nuk i përdorim këtu gatimet, i përdorim vetëm të Kodra. Këtu kemi vetëm në gjësin, se s'kemi mundësi për të bërë dhe restorant. Dhe vetëm një mënyrë që mund të mbajtë kjo qytet, se ka shumë kosa të mbash në shpite të tjithë. Dhe me dhe një familje me 300 milje, 400 milje kërok të vjetra nuk e mba ndot. Se vetëm i në bajdhe qatiz do gati 23 milion lek të vjetra për të restauruar. Që që është e vetë mja mënyrë dhe vetë mja mënyrë që mundi të regojmë në të huajve se qa kemi. Se ne kemi dhe sare këtu faktikisht. Po dhe që koshtë një shpi i ka të gjitha elementet që nga harqet, kubet, sterat, kanalizimet, dhe me dhe një shpi është këtu që të që në gjitë që shikojnë dhe me dhe kush është e dera, si magjik që kemi neve tani, ato janë bërë që para 200 vjetësh. Me nëntë dhoma, të cilat ruajnë stilin e vjetër të ndërtimit të tyre, kjo familje ka shtuar në banesën e saj edhe kushtet të tjerë, duke synuar qëndrimet të gjatë të turistve në banesën e tyre. Administratori Hysen Kodra thot se interesi i turistve vitet e fundit ka qenë tepër i lartë, çka i ka motivuar për të zgjeruar aktivitetin e tyre në këtë sektor. Ne kemi bërë një pishin të vogël për thjesht për të mbërritur, për të rritur njerëzit ditët. Se në moment që s'ke ku të se Gjirokastra është vapë shumë në behar, edhe me duan të bërë një pishin të vogël që të rinë e samë shumë. E do t'i që pati sukses, turistës nga një ditë kaluan 2-3 ditë, 4 ditë, dhe jabë lejti. Kjo është një shpi 200 vjeçare, është nërtuar nga fisi Hoxhatve. Ne kemi bërë në vitin 56, ka që mulli gjinjë dhe gjitha, i mulli rikë është atë jashtë. Është e këtyre. Edhe është ndruar dy herë si destinacion, si shpi, me dhe një ka qenë stil otoman, sot është stil francez shpi, është stil gjusë otoman, gjusë francez. Pra këtë një luajtë, dhe ato karakteristikë? Po, janë luajtë dhe gjitha. I shtynë kjo turistët më tepër për ta vizituar si shtetë? Po, një, po bëhë poska histori e Shkotës. Historia e zhvillur më shumë. Një banë dhe më gjatë se kurizuaj që përshumë ka qëndovar këshu, ka jetuar këshu, këna që më shumë. Gjirokastra është këthyr tashmë në një prej destinacioneve më të preferuar nga turistët e huaj, por edhe nga ata vendas. Kjo ka bërë që edhe banorët të drejtojnë më tepër këti sektori.